Biznesi i vogël ka protestuar sot para Bashkisë së Tiranës për rreth një orë me qëllim kundërshtimin e rritjes së taksave. Vendimi për rritjen e taksës së zënjes së hapësirës publike, tregtarët e konsiderojnë të papërballueshëm, duke qenë se ajo është rritur 10 fish me një vendim të Këshillit Bashkiak të datës 30 dhjetor 2015, ku nga 1500 lekë të vjetra për metër katror, taksa ka shkuar në 15.000 lekë të vjetra. Protestuesit, por edhe përfaqësuesi i biznesmenëve Nikolaj Shneranzi, kanë apeluar që tregtarët të mos i paguajnë këto taksa. Ne na ka ardhur një letër në formë gjobe në gjithë secilin e biznesave tona, që thotë ti vllai dashur duhet paguash 2 muaj janarin dhe shkurtin për një taksë që nuk dihej se ekzistonte. Dhe un nuk paguaj. Un nuk paguaj. Ta din të vën gjoba dhe e dini kush vë gjoba? Gjobvënësit. Pra këta janë gjobvënësa. Ne jemi këtu për t'ju thënë atyre që biznesin ton nuk ne e mirni dot. Nuk ne e mirni dot sepse nuk është vetëm kusht paraja për të bërë biznes. Që ti jesh një biznesmen sot, duhet kesh vizion, duhet kesh dëshirë për punë, duhet kesh dashuri për vendin, për atdeun, për kombin tënd. Këta nuk e kanë këtë gjë. Ndërkohë protestuesit thanë se kërkesa e tyre do të shkojë edhe në instanca më të larta, ndërsa u shprehnë se nëse bashkia nuk do të tërhiqet nga vendimi i saj, do të përballet me një tjetër protestë ditën e shtunë. Pas protestës, këshilltarët e djathtë në Bashkinë e Tiranës kanë dorëzuar një kërkesë për shfuqizimin e vendimit për rritjen e taksave. Është një kërkesë e bërë publike, po e ritheksojmë edhe një herë, është e fokusuar në minimizimin e taksave në 30%, sikundër janë taksa që kanë të bëjnë domethënë me tabelën, me taksat e ndërtesës, taksa për qëllim e biznesi, por njëkohësisht ajo që është më e rëndësishme është heqja, sikundër i thash, taksës për infrastrukturën arsimore.